Përshëndetje, po ndiqni lajmet flash. Ministrat e opozitës për punë të brendshme Oliver Spasovski dhe për punë dhe politikë sociale Frosina Tashevska-Remenski sot në seancën e kuvendit dhanë betimin solemn duke zyrtarizuar pozitën e tyre në qeverinë teknike të drejtuar nga kryeministri i ri Emil Dimitriev. Ata do të mbeten në qeveri, por do të paraqesin ndërheqje të kushtëzuara të cilët do të realizohen nëse parlamenti shpërndahet më 24 shkurt. Ky vendim u soll në seancën e mbrëmshme të udhëheqjes së LSDM-s. Sekretari BDI-s Ali Ahmeti përmes profilit të tij në Facebook ka përshëndetur vendimin e mbrëmshëm të LSDM-s opozitare për të mbetur pjesë e procesit të zgjedhjes së krizës politike në vend nëpërmjet pjesëmarrjes aktive në kuvend, qeverisë dhe në grupet e punës për zbatimin e marrëveshjes së Shkupit. Ahmeti uroi që në ditët në vijim të gjitha partitë politike të japin kontribut konstruktiv në tejkalimin e çështjeve të fundit parambajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme dhe në këtë mënyrë të vlerësohen nga qytetarët edhe si pjesëmarrës aktiv në zgjedhjen e krizës dhe kthimit të normalitetit, ka shkruar Ahmeti. Deputeti i Lidhjes Demokratike Pavle Trajanov ka dorëzuar kërkesë në kuvend me të cilën propozohet të mbahet seancë ku do të diskutohet për zbatimin e marrëveshjes së përgjinës. Trajanov kërkon që të merret vendim për krijimin e një grupi punues, e cila do të përgatitë raport dhe do të dorëzojë në kuvend më së vonë deri më 20 shkurt. Grupi i punës do të duhet të përbëhet prej 7 anëtarëve, prej të cilëve nga 3 deputet do të jenë nga pushteti dhe opozita, dhe një deputet i pavarur i cili njëkohësisht do të jetë edhe kryetari i grupit të punës. Për ndryshe ekziston mundësia nëse kryetari i kuvendit nuk thret seancë do të sugjeroj të gjithë deputetëve tjerë të pavarur ose nga opozita që duhet të bashkëpunojnë për mbrojtjen e kësaj seance, së bashku të insistojmë debat parlamentar për përgjinën. Për këtë na duhet së paku 20 deputetë të cilët mund të bëjnë kërkesë dhe pastaj kryetari i kuvendit në përputhje me ligjet patjetër duhet thret seancë. Parlamenti Evropian votoi me shumicë absolute, prej 486 vota për dhe 102 kundër ratifikimin e marrëveshjes për stabilizim dhe asociim me Kosovën. Ministri i Jashtëm Kosovar Hashim Thaçi përmes rrjetit social Facebook ka thënë se ky është moment historik dhe kontrata e parë formale në mes Kosovës dhe BE-s. Sipas tij, ky është hapi i parë në rrugën e gjatë që do t'i sjellë fëmijët tonë në xhirin e familjes evropiane. Luftuam për liri, fituam dhe pavarësinë dhe sot fillon edhe periudha e re Evropiane e Republikës së Kosovës, ka shkruar Thaçi. Kryetari i nismës qytetare PDS, Oliver Ivanović, është shpallur fajtor për krime lufte nga gjykata Mitrovicës dhe është dënuar me 9 vjet heqelirie, ka informuar agjencia e lajmeve Tanjuk. Ivanović është akuzuar për krime lufte të kryera ndaj civileve gjatë vitit 1999 dhe 2000. Të akuzuar janë edhe generali i pensionuar Dragoljub Delibačić, avokati Ilija Vajčić, avokatja Nebojša Vujačić dhe profesori Aleksandr Lazović, të cilët dyshohen për vrasje dhe krime në tentim. Ivanović u arrestua në janar të vitit 2014 dhe gjykimi në gjykatën themelore në Mitrovic ka filluar pothuajse një vit më vonë, më 18 vjetor. Ai kaloi 20 muaj në paraburgim para se të lëshohet në arrest shtëpiak në shtator të vitit 2015. Temperatura më e ulët këtë mëngjes është e matur në Berov me minus 14 gradë të Celsiusit, nëse në Shkup temperatura ishte 11 gradë në zero. Moti sot do të jetë me diell me pak vranësira, kurse gjatë natës vranësirat do të rriten. Temperatura më e lartë në vend sot do të arrijë prej 0 gradë deri më 6 gradë Celsius. Do sot të flesh lajmet, edicioni i radhës i flesh lajmeve në Gjuhën Shqipe është në ora 17. Na ndiqni.